Megjithatë, do të jetë kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike, i cili do të jetë më i saktë në thirrjen që do të bëjë për protestën e sotme, por jo vetëm. Mirë se vini, zoti Këlliçi. Faleminderit për ftesën. Protestë sot në orën 12:30 ne kemi parë një video promovuese e cila bënte një thirrje apel për njerëzit dhe kishte kryesisht artikujt ndërkombëtar të cilët kritikonin ose kishin akuza në drejtim Partisë Socialiste. Protesta sot për çfarë bëhet? Protesta bëhet në rast parë sepse kjo është një ditë që në ADN-n ton politike, në ADN-n e çdo demokrati, çdo antarit Partisë Demokratike, është një ditë shumë e rëndësishme. Është dita e rrëzimit simbolit të fundit diktaturës, shtatores së diktatorit. Dhe historia ka treguar që për të mos u përsëritur nuk duhet harrohet. Kështu që ne çdo vit e kemi përkujtuar le të themi këtë datë simbolike me protesta, me organizime nga më të ndryshmet dhe sigurisht që këtë vit nuk mund të shmangeshim asaj çka dim të bëjmë më mirë, që është protestës kur ne jemi në opozitë, pa diskutim për të kërkuar një qeverisje më të mirë dhe një qeverisje për shqiptarët. Ajo çka ju përmendët në fakt janë raporte të gjithë mediave më prestigjioze ndërkombëtare, janë headlines nga të gjithë gazetat dhe revistat më të rëndësishme, të cilat tregojnë degradimin e demokracisë në Shqipëri në këto 7 vite, të cilat tregojnë se Shqipëria ka bërë vetëm hapa pas, për sa i përket respektimit drejtave dhe lirive të njerëzit, për sa i përket kanabizimit të vendit që jemi kthyer në Kolumbinë e Europës, për faktin që në Shqipëri kanë hikur rreth 500.000 shqiptarë në 7 vite dhe për faktin që Shqipëria sot është ekonomia më e dobët në Europë, jemi të fundit për sa i përket procesit integrimit europian dhe që nga një vend që kemi qenë lider në rajon dhe edhe për sa i përket paqes dhe stabilitetit në Ballkan, ne kemi përfunduar të fundit. Ne nuk e meritojmë, të rinjt nuk e meritojnë këtë situatë. Ka patur duhet ju jap një detaj interesant, për çdo protestë ju e dini që duhet bëhet një njoftim në Policinë e Shtetit. Ne kemi bërë njoftimin dhe për herë të parë kemi marrë një përgjigje nga Policia e Shtetit që nuk e klasifikonte protestën tonë si një protestë urgjente për të organizuar, sepse harron Policia e Shtetit që nuk e ka tagrin politik për të vendosur prioritetet politike dhe për të quajtur ose jo urgjencat e protestave dhe për t'i definuar protestat se sa rëndësi kanë. Kështu që për herë të parë, protesta juaj nuk ka marrë lejen zyrtare? Protesta jon ne ligji për tubimet cilëson qartë që partitë politike, subjektet që organizojnë tubime kanë detyrim ligjor të njoftojnë Policinë e Shtetit dhe Policia e Shtetit ka detyrë mbarvajtjen e protestës. Kështu që ne i kemi njoftuar brenda afateve ligjore, do të jemi sot para zyrës Kryeministrit, me student kam përshtypjen do të jemi rreth 1000 student që do të jenë nga të gjitha qytetet e Shqipërisë, kryesisht që studiojnë në Tiranë, por do të vinë dhe student dhe të rinj nga qytetet tjera për të dhënë dëshmitë e tyre për të folur realitetin në qytetet e tyre. Problemi mas sot është popullimi në mënyrë të padiskutueshme dhe jemi në një gjendje emergjente për sa i përket largimit të rinjve. Sot po na ikin çdo ditë që ne kalon, u mbasim të rinj. Çdo 38 minuta Shqipëria u mbet një person. Dhe kjo është e rëndësishme, fjala e tyre. Megjithatë janë vetëm pjesë të strukturave të forumeve të Partisë Demokratike apo janë të rinj të cilët vinë duan të flasin lirisht nga çdo qytet i vendit. Pa diskutim, kjo ka qenë një open call, prandaj ka patur dhe një video promo le të themi, prandaj ka patur dhe një thirrje të hapur për të bashkuar kushdo që mendon që duhet vi, kushdo që mund të ketë dhe një kritik për ne, pa diskutim, për të ardhur, për të marrë mikrofonin, për të thënë historinë e tyre, për të treguar realitetin ku janë në qytetin e tyre, çfarë po ndodh, çfarë ndodh me të rinjt, si janë vendet e punës, a ka mundësi, a ka hapësira për vende pune, etj. Jemi në një moment edhe shumë të rëndësishëm për sa i përket edhe rimëkëmbjes, do të thoja unë nga i tërmet famkeq që na ndodhi në datë 26 nëntor, ka qenë një lajm jashtëzakonisht i mirë ndihma që është dhënë për Shqipërinë nga gjithë shtetet e Bashkimit Evropian dhe nga gjithë shtetet e botës në fakt, që kaloi shifrën 1 miliard euro. Të mos harrojmë që rreth 80% janë hua, janë kredi, që akoma nuk dim detajet, mekanizmat si do të lëvrohen, kur do të lëvrohen, cilat janë detyrat e shtetit shqiptar, çfarë do të ndodhë, do të njihemi me to, por e rëndësishme është që kemi parë që për herë të parë ka dalë qartë arsyeja sepse ne nuk jemi integruar, sepse më saktë nuk kemi marrë okejin për hapjen e negociatave. Nuk ka asnjë shtet që nuk e do Shqipërinë. Ka shtete që e duan përdyshojnë dhe kanë mungesë besueshmërie. Ka shtete që edhe pasi dhuruan $100 miliona, kryefjalën e tyre kanë patur transparencë. Kanë patur menaxhimin, mirë menaxhimin e fondeve. Kjo tregon që me qeverinë shqiptare ka një problem, por me popullin shqiptar, me qytetarët shqiptar nuk ka asnjë problem.
E kam me dëshirë të mbetemi tek protesta e sotme, tek të rinj të zëri i tyre ndonse hapësirat e tyre janë të kushzuara. Sot ata do të vinë aty. Megjithatë, a është kjo një rinisje e protestave ndonse ky është një epizod që u dedikohet të rinjve? A mund të quhet një rinisje ose një stimul për rikthimin e Partisë Demokratike dhe opozitës jashtëparlamentare në rrugë, apo ju do ta lini këtu sot dhe do të vazhdoni me punën për reformën, edhe të prisni një lloj fushate të cilën po e bëni ndërkohë për zgjedhjet? Ky është një aksion tërësisht i organizuar nga Forumi Rinor, tërësisht i organizuar nga ne dhe ku pjesë e saj do të jenë 100% vetëm të rinj. Edhe pse koha sot nuk na favorizon, të jeni e bindur se do të ketë një masivitet shumë të madh të rinjve që kanë ardhur edhe në këto kushte të vështira, jo vetëm klimatike, por edhe mungesën e financave, sepse të gjithë vinë me shpenzimet e tyre, vinë me dëshirën e tyre, nuk ka asnjë financim, nuk ka asnjë suport monetar le të themi, dhe është shumë e vështirë për t'i mbledhur. Ne do të jemi në protestë për treguar realitetin e Shqipërisë sot, për treguar ata të rinj që sot duan të jetojnë në Shqipëri, po që e kanë të pamundur, për treguar që është e pamundur për gjetur një vend pune. Ne do të nisim aksionin e protestave sot dhe do të kemi edhe protesta tjera simbolike, edhe në javën e vijim, por që janë pjesë e një aksioni të Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Partia Demokratike pa diskutim që është ulur në tryezën e reformës zgjedhore dhe pritet që dali me një produkt deri në datën 15 mars, që është deadline-i dhe afati përfundimtar i punës së kësaj tryeze. Ne, si forcë politike, udhërfyesin tonë kryesor dhe të vetëm kemi 9 pikat e Bundestagut, që e thonë fare mirë që duhet bëhet reforma zgjedhore dhe në pas të implementohet. Implementim do të thotë zgjedhje, do të thotë zgjedhje të lira dhe të ndershme, zgjedhje të parakoshme në mënyrë të padiskutueshme, të cilat unë jam i bindur që në mënyrë të padiskutueshme nëse organizohen, Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar është shumicë absolute. Kjo është e padiskutueshme. Kudo ku shkon sot në Shqipëri, ka një kryefjalë shumë të madhe që janë zgjedhjet. Ka një kërkesë shumë të madhe që kur do të bëhen zgjedhjet. Jo vetëm të djathtë ose opozitarët ose ata që janë të mërzitur me këtë qeveri, por dhe vetë socialistët pyesin, ore, kjo situatë nuk është normale. Kemi një parlament tërësisht i legjitim, monopartiak. Kemi një pushtet vendor ku 100% e kontrollon vetëm një forcë politike. Do me thënë, por rikthehemi, ndaj dhe ka një simbolik shumë fort protesta sot, sepse tregon që diktatorët të gjithë ka një cikël që e nisin një lloj dhe përfundojnë po një lloj. Kështu që dhe cikli Edi Ramës është në fund dhe Edi Rama do të rrëzohet në mënyrë të padiskutueshme. Pra, le ta lëm tek të rinj. Kjo është një nismë më vetësishme FRPD-s dhe ju po thoni se nuk do të jetë e fundit. Pa diskutim. A ka një agjendë për organizimin e sotëm apo do të jetë spontane, duke nisur nga fjalët e studentëve që do duan të marrin pjesë? Ka disa simbolika që i kanë organizuar vetë studentët, studentë fakulteteve të ndryshme. Do të ketë disa folës që janë të përcaktuar edhe nga fakultetet ndryshme për të patur gjithë përfaqësim, por ajo çka ne kemi bërë edhe njoftim zyrtar në Policinë e Shtetit, sepse ka një kriter aty që kërkon të gjithë folësit kush do të jenë folës, është që tubimi, protesta është e hapur për të folur kushdo që dëshiron të marrë mikrofonin ose megafonin. Kushdo që ka dëshirë, me ose pa agjend, i planifikuar apo jo, dashamirës i Partisë Demokratike ose jo, le të vijë aty të flasë. Pra fjala është e lirë në protestën e sotme në orën 12:30. Të flasin dhe tregojnë mbi të gjitha historinë e tyre. Zoti Këlliçi, ka qenë dhe presidenti Meta, i cili ditën e djeshme ka paralajmëruar për një lloj tubimi beslidhje në datë 2 mars. A do të jenë edhe të rinjtë e Forumit Rinor të Partisë Demokratike që do të bëhen pjesë e kësaj revolte, ndonse dhe ata kanë pakënaqësitë e tyre për të shprehur? Ne do të presim të shohim më saktë edhe detajet e tjera të thirrjes që ka bërë Presidenti i Republikës. Plotësisht qëndron shqetësimi i tij për rënjen e shtetit ligjor në Shqipëri dhe kapjen e gjykatës kushtetuese, kapjen në fakt të gjithë qelizave të shtetit. Edhe ne do të mblidhemi, do të marrim në forumet tona një vendim, do të mblidhemi me kryesinë e forumit, me Këshillin Kombëtar, për të diskutuar mbi agjendën që do të vijojë në ditët që vijnë dhe për të marrë një vendim se si do të vijojë ky aksion. Pra nuk është e rëndësishme vetëm data 2, por e rëndësishme është i gjithë aksioni politik më pas. Ka një gjendje alarmante demokracisë në vend, jemi një demokraci as pak funksionale, ku nuk funksionon aja, vota e lirë, ku nuk funksionon vota, mekanizmi i votës, kështu që me drejtë dhe presidenti është i shqetësuar dhe ka kërkuar një tubim në fakt ku të mblidhen gjithë qytetarët shqiptar pa dallime partijake, sepse ai në fund ditës përfaqëson unitetin e popullit si funksion shtetëror dhe të ngrenë zërin për të mirën e vendit, për të mirën e Shqipërisë. Të mos jemi ne deli azeze e Europës dhe të mos jemi sërish përpara një vendimi negativ për hapjen e negociatave. Por të hapen negociatat, të ketë frymarrje ky vend, të ketë pak optimizëm, të ketë pak shpresë, sepse dhe ai tërmet që na goditi realisht e mbylli në mënyrën më të keqe të mundshme vitin 2019, kështu që urojmë që ky vit, edhe pse jemi në shkurt, të jetë një vit sa më produktiv për gjithë shqiptarët, sa më pozitiv
sa më proaktiv le të themi dhe të çlirohemi më në fund nga ky ngërç ekonomik, social, politik që ka kapur vendin. Pra mbetet një vendim dhe aksion për të shkurtuar, ndërkohë ne do t'ju ndekim juve sot në protestë në orën 12:30. Faleminderit për kohën. Faleminderit ju për mundësinë.